Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do t'ja dedikojmë pikërisht zhvillimeve të ditës së sotme, ku ka nisur kështu pra punimet dhe parlamenti i Shqipërisë. Ditën e sotme ka patur një përshëndetje, por edhe një zotim nga ana e kryeparlamentarit Ruçi për konstituimin e gjykatës lartë dhe ngritjen e gjykatës kushtetuese në 1 janar të 2021-shit. Me mua në studio zoti Lefter Maliqi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe kënaqësi që jam me njerë pas parlamentit në studion të uaj. Pa diskutim çështjet të cilat kanë rëndësit veçanë sa i përket opinionit publik, por sa i përket edhe të ardhmes gjithë qytetarve shqiptar. Një ardhme e cila do të çonte më pas në antarësimin në bashkimin Europian. Pikë kryesore, gjykata kushtetuese. U zotua se do tjetë gati në fund të 2020-ës. Në radhë parë, sot filloi seanca e parë e sesionit të ri parlamentar, ku kaluam një vit të paktën nga largimi i opozitës jashtë parlamentare, dhe ku gjithë shqiptarët për një vit pan një parlament të kapur, me keqardhje deputet të opozitës së re nga lista e opozitës legjitime që sot ndodhet jashtë parlamentit, të cilët pjesa me madhe prej tyre u kthye në shtojës të Rilindjes, duke plotësuar dhe kënaqur orekset e kësaj të fundit për të votuar ligje antikushtetuese, veprime abuzive, siç janë PPP-t, Komisioni Fars Hetimor, i cili përfundoi siç e panë gjithë shqiptarët në të drejtën legjitime të presidentit zotit Meta, apo votimet e tjera, si që janë KÇK-ja, anti-shpifja, e plot me fjalë ligje tjera që cënojnë të drejtat dhe lirit themelore të njeriut, ashtu siç dhe turpi i fundit, i frikës së madhe të kësaj rilindje kriminale të korruptuar, mashtruese, e cila në datën 30 korrik, duke përdorur opozitën e re parlamentare, votoj ndryshime kushtetuese duke cënuar rënd marrëveshjen e 5 qeshorit në spalve politike në rezidencën amerikane të përshëndetur nga gjithë faktorit ndërkombëtar, Departamenti i Shtetit dhe Bashkimi Europian. Sot nuk është lajm dite nisja e sesionit të ri parlamentar, lajm dite është dekreti kushtetues brenda fateve ligjore i Presidentit Republikës për zgjedhjet e ardhshme në datën 25 prill, i cili në konform të gjitha rregullave dekretoi datën me fjalë duke dëgjuar palët politike, por unë si deputeti opozitës së re, madje edhe i veçantë, sepse po të isha ndryshe nga ata që janë aty, unë mund po të shikoja interesin e përgjithshëm, interesin personal mbi interesin e përgjithshëm, shumë bukur, meqense isha zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve me këtë rilindje mashtruese të korruptuar, mund të vazhdoja të bëja lojën e tyre dhe të kënaqja orekset e mia personale, ashtu siç i ka kënaqur një pjesë e mirë e opozitës së re parlamentare në Parlamentin e Shqipërisë. Unë besoj dhe shpresoj dhe i bëj thirrje opozitës bashkuar që ka ardhur momenti që këtë qetësi sot të Ramës, në fjalimin e tij për herë të parë, sikur e kishte zënë deti, si te filmi në ndecja 105, me fjalë pas hapin e gjitha diskutimet, pak sepse edhe ajo ka rëndësi. Jo, e kam tutje nisja që të qetësi të Ramës sot, sikur ishte i shfaqsuar i butë në popull, sikur kërkonte falje e të gjitha me radhë, me fjalë duhet ta kthejnë në një mobilizim të madh, vigjilencë të madhe, me fjalë për të ngritur, sepse njerëzit janë pak kënaqur, kërkojnë shkëndijën e parë për të ngritur para parlamentit të Shqipërisë dhe jo para kryeministrisë, sepse parlamenti, më falë për shprejnë popullore pollja të qeverit të korruptuar, me fjalë duhet se zbën me fjalë të ngrihen para parlamentit në mënyrë që ditët e këti parlamenti, i cili është i lidhur me këtë qeveri, duhet jenë sa më të shkurtra në mënyrë që vëndit kaloj në zgjedhje të parakoshme dhe në zgjedhje lokale. Gjithë qëllimi i këti, që sot fliste botë, në zgjedhje parakoshme, në po kemi një dekret të firmosën nga presidenti për datën 25 prill. Dekreti i presidentit është ligjor. Pra brenda kushtetutës ishte i detyruar që presidenti të shpallin datën 25 prill. Por paknajësia në popull, revolta në popull, shkeljet e rënda, thyrja e 5 qeshorit, marveshje e fshet, lere qa bëndë sot me fjallë. Se qëndroni endë në parlament, zotë i Lefter? Unë e kam thonë dhe e themë, mos kujtoni se unë nuk konsultohem me faktorët politikë të opozitës së bashkuar.
Ju e keni parë që në fillim, duke ju treguar dhe rastin e veçantë. Jeni ju zëri i opozitës bashkuar aty brenda? Po besoj, unë besoj që janë faktor të pakte në fitore në opozitës bashkuar që fillon e qarku i Beradit, dhe këta din shumë mirë edhe socialistët, e din shumë mirë dhe opozita bashkuar, dhe jam aty që në qëndrimet e mija të para për të demaskuar çdo veprim korruptiv, antiligjor, dhe këta kanë treguar dhe në parlamentin e Shqipërisë, dhe në interpelanca, dhe konferenca shtypi, dhe në media, dhe në takimet me elektoratin. Ky është qëndrimi im, dhe ky do të jetë deri fund, por sigurisht nëse mandati im, e kam thënë që në fillim, do të zgjidhet krizën, unë jam i pari që e lë mandatin, ja kam bërë thirrje deputetëve më përpara, që kur kanë vajtur muajin e parë, muajin e dytë, por asnjë prej tyre nuk pranon për shkak se shikojnë me fjalë edhe joshjet në Rilindja, por edhe me fjalë të mirat që i sjell mandati i deputetit duke parë interesin personal. Deputetet e opozitës së re, tashmë parlamentare, duket se bën të mundur një ndryshim të rendit politik në vend. I referohem kështu asaj që ju e përmendët dhe pak më sipër ndryshimeve kushtetuese, ndryshime cilat janë debatuar shumë, janë cilësuar si të një anshme nga ana e opozitës jashtë parlamentare, opozitës së bashkuar, ndryshime cilat ndoshta do të ndryshojnë komplet frymën e politikës në të ardhmen. Atëre deputetët... U bën faktor. Deputetët e opozitës së re, shtoj se Rilindjes, jo këta 10-11 që ishin, që unë e kam thënë që më përpara që jemi kundra çdo vendimi korruptiv në parlament që sënoj interesat e shqiptarve, dhe jo këta 10-11 që kemi votuam edhe kundra edhe në datën 30 korrik, që kemi qenë pro marveshës 5 qëshorit, dhe kjo ishte frika e Rilindjes, dhe futi këtë deputet të opozitës së re për të bërë ndryshimet kushtetuese. Këtu nuk bëhet fjala për lisat apra 100%, unë jam i pari që edhe kam firmosur, edhe jam për lisat apra 100%, dhe po të shikonit edhe aktrimin sot të kryeministrit, dhe butësinë e sot me të ti ishte që nëse garantohet barazia gjinore, me fjalë unë jam dakord. Po, barazia gjinore në çështë ka listat e hapura 100%, sepse ky propozim i listave të hapura 100% bie ndesh me një pikë të rëndësishme të marrëveshjes 5 qershorit. Po. Që një, pra, në çdo 3 emra duhet të jetë përfaqësuar nga gjinia femërore. Atëre, si do të rregullohet nëse do të kemi 100% listat e hapura? Po, pse duhet të kemi ne 30% listat të mbyllura? Ndoshta po garantuar gjithsi këtë. Më fal pak. Kur kush e garanton këtë, ndërkohë që ne dimë fuqinë e madhe të gruas shqiptare, kush e garanton këtë që një grua përballë meje nuk fiton? Na është kjo, ku e gjend të motiv? Ku ne kemi krye bashkiake që kanë mundur me fjalë burrat në disa bashki. Pakën kemi mbi 10 bashki edhe në legjislacion në zgjedhjet para lokale. Pra, ne kemi pas, pavarësisht se nuk janë vendosur në lista, në Partia Socialiste, Partia Demokratike, kemi pasur mbi 20 gra edhe kur ishte sistemi majoritar, se vendosin shumë pak gra. Tani, partitë politike me listat apra, ti vendosin 50-50. Në listën me 120 deputet, të vendosin edhe 70 femra, 70 gra dhe të fitojnë me i miri. Mund të ndodhë një të fitojnë 20 gra, 30 burra, mund ndodhe 20 burra, 30 gra. Dakor, kjo është diskriminim. Si qytetari shqiptar, kur shkoj të votoj, duhet të logarisin mënyrë të saktë për të ruajtur kuotën gjinore në fund? Ska pse ta logarisin, a i do votoj njeri unë me integritet, që në rrasin konkret mund tjetë një zonjë, mund tjetë një mashku, një qarkë. Mund tjetë dhe kundrë ta. Mund tjetë dhe kundrë, për varet në fjallë në mbështetja dhe reputacione që do ketë kandidati, qoftë kjo mashku, qoftë femër. Pra gjithë kjo është një show mediatik. Rama ka frikë vetë në listët e apra, jo vetëm që këta servilat që ka aty të Rilindjes që kanë qeveri që s'ka lidhe Parti Socialiste digjen, por e di dhe humbjen e madhe që e pretë, humbjet madhe ka përsëri, sa pavarësisht do manovre që po bënë, se s'ka qa i thotë më shqiptarve, e mori tepsinë dhe timonin në 2017, akuzoi LSI-në me fjalë pse ishte pjesë me të na ka prishur punë në korrupsion e gjitha mëra dhe doli e kundërta, LSI-ja ishte faktor për integrimin e vendit, siç ka qenë tek Partia Demokratike, dhe për të mbajtur një balans politike të pluralizmit edhe në parlament, edhe në qeveri dhe në pushtetin lokal, ndërkohë që sot pam Partinë Socialiste, Partinë Shtet, me fjalë, me timon, me tepsi, të korruptuar, me mashtrime të mëdhaja, çfarë mund të thojë ky kryeministër në thonjza i dështuar që pretendon mandat të tretë? Kjo është thjesht një show i tij, sa e di shumë mirë, prandaj kërkon të marrëveshje me Bashën, mbasi të marrëveshje me Metën për të qenë vetë president dhe opozitë e bashkuar kryeministër, pra tjeni të sigurisht, s'ka qa u thotë, do thoi për investime, që i ka gënyrë, do thoi legalizime falas, nëse po, vetë qytetarët i a japin vëndbesimin për qytetarët, pra ndaj është tire ime.
nuk ja japin qytetarët. Unë vin nga e majta shqiptare. E majta shqiptare, socialistët janë më të zhgënjur se kur më parë, sepse nuk kanë lidhje ky me Partinë Socialiste. Pse iku na Vlora? A dini pse iku na Vlora? Edhe me kryebashkiakun që ka aktual. Si e bëni lidhjen ju në këtë aspekt? Ka sondazhe për këtë? Po, ka sondazhe, jo vetëm që ka, po sondazhe më i mirë është 18% me gjithë votat që hodhi në zgjedhjet lokale. Që vati dhe administrata me detyrim. Ky është sondazhi më i mirë. Tani, si mund të vënë më? Sondazhet e mia, për shembull, janë me socialistë që unë kontaktojnë qarkun e Beratit. Nuk u çov, Berat, skrapar, por edhe me socialistë Tiranë dhe kudo. Edhe me Bashkinë e Tiranës, edhe me pushtetin lokal, prandaj ka frikë të dy zgjedhjet. E vetmja manovër e këtij kryeministri të dështuar, mashtrues, të shqiptarëve është vetëm kjo. Ai tani mendon që me krimin në burgje, me krimin jashtë, me oligarkët, me këto paratë e pista, me taksat e shqiptarëve, me varfërimin që i ka kaluar shqiptarëve, ai dhe me pushtetin munis lokal, pra duke i futur të dyja bashkë, duke pasur pushtetin lokal, ai që të manaxhon procesin zgjedhor pushteti lokal, janë 60 bashki që i ka ky kryeministër dhe kjo parti shtet, mendon që mund të fitojë zgjedhjet e mëra. Dhe bëri manovër pavarësisht se këto i ka bërë dhe vet. Këto me fjalë sondazhi i ka bërë dhe vet dhe Delumbës dhe bëri manovrën e fundit që mos futen në koalicione. Por unë jam i bindur që opozita e bashkuar do dalin me listat përbashkëta. Me fjalë e vetmja mënyrë për ta shkatëruar këtë rilindje, këtë pemë të kalbur, me fjalë dhe për të fituar demokracia dhe për të hapur rrugë integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Ndryshe ky tradhtari i kombit, interesave të vendit, ky që vuri traunin kosovarëve, ky që bashkëpunoi me Vučićin për trojet kosovare, ky që u bë thirrje shqiptarëve të Maliqisë apo shqiptarëve të Maqedonisë për të votuar me fjalë të huajt dhe jo deputetë të tyre e më radh. Ky njerëz që bën marrëveshje të fsheta, lëre çfarë thotë. Çfarë marrëveshje të fsheta? Se ju shpesh e keni proklamuar këtë fakt. Për çfarë? Flasim këtu për marrëveshjen e detit. Para pak kohësh kryeministri grek ka deklaruar se mund të zgjeroj hapsirën detare. Jo mund të zgjeroj. Do zgjeroj hapsirën detare deri në 12 milje. Do zgjerohemi 6 deri në 12 milje. Pra e bëri fakt të kryer. Dhe kryeministri grek të bëj këtë fakt të kryer do thotë që ka një bisedë qoftë telefonike, qoftë takim, qoftë marrëveshje me këtë kryeministër. Po, nga ana tjetër ne kemi kryeministrin Rama i cili thotë që nuk ka asnjë bisedë. Dhe se kjo situatë të shkojë duhet bëhet zyrtarisht, do edhe një reagim zyrtar nga ana e presidentit. Tani ai duti kur e pyet ke vjedhur? Jo, jam i pastër. Më thoni një ai dut që thotë kanë vjedhur. Më thoni një kriminal thotë kanë bërë krim. Vetëm kur e kap me prova, atëre prandaj presidenti. Cila është prova? Çfarë prove keni? Dhe pse ja çoj shkresën presidenti i Republikës dhe ja kërkon me shkrim të gjitha, ke bisedë telefonike, ke marrëveshje dhe kush është qendrimi i qeverisë nëse ata do të zgjeron 6 deri në 12, ndërkohë që ne jemi edhe vendi NATO, siç është edhe Greqia. Dhe presim përgjigjen e këtij kryeministri. Dakor, pra, mos u duket ndonjë abi. Kryeministri Rama e ka dhënë përgjigjen e tij zoti Maliqi, thotë, i jep përgjigje edhe vet presidentit Meta që për të arritur një marrëveshje me Greqinë për çështjen e detit, xhirimit të Greqisë në det, duhet patjetër në shkrimi dhe firma e presidentit të Republikës. Dhe votimi në parlament, po ta sigurisht. Dhe ai është shprehur se kush e ha këtë gjë është trupesh. Pra si? Ky është shaktrim, pra edhe një herë. Po shaktrim, po nga ana tjetër është edhe procedurë. Edhe një herë. Tani procedura është, por është dhe aktrim se fuqia e kryeministrit grek nuk është pa një mund të jetë dhe një provokim nga ana e palës greke. Nuk mund të jetë provokim sepse do dilnin. Sepse do dilnin. Do dilnin me fjalë të dhënat, me fjalë që ishte provokim të gjitha merat. Tani, mos u duket ndonjë abi ju që thotë Rama nuk është e vërtet kjo. Rama për çdo akuzë që i thuhet, qoftë edhe për 110 milionë euro të Agon Çenrit, qoftë edhe për të 44 milionë euro tani të në gjykata e arbitrajit. Thuaj Ramës me fjalë, pse ke gënjur për legalizimin e falas, për shëndetësi falas, për këto investime, për sigurinë për 100 ditë rende, të gjitha po ta dëgjosh i mohon dhe thot të kundërtën. Pra shqiptarët tani e kanë parë këtë njerëz që ky vetëm mashtron, ky vetëm aktron dhe e ka varfëruar, shpopulluar dhe e ka futur në një gjendje tepër të keqe situatën në vend, në një panik dhe terror edhe me Covidin, siç e pam të gjithë, vendoste me orare, sikur ky armik i padukshëm ishte dilte vetëm me orare, pra i kthi ka dal boja. Kjo pemë e kalbur e kësaj qeverie kërkon vetëm një shtytje. Prandaj duhet vigjilenca, duhet mobilizimi, duhet vënia e kandidatëve të mirë nga opozita e bashkuar, programin që opozita e bashkuar e ka,
por të dyja këto duhet të jenë të lidhura në mënyrë që të difuzin shelmin kësaj peme të rilindjes së kalbur, në mënyrë që të lindin filizat të rinj të Partisë Socialiste për të qenë nesër një forcë politike e shëndetshme për të ardhmen e vendit. Thuhet se opozita parlamentare, tashmë opozita e re, në zgjedhjet e ardhshme do dalin në një sigël. Ju do të jeni pjesë e kësaj sigle apo do të riktheheni bazës së opozitës së Bashkuar, PD dhe LSI? E para një herë lojrave të rilindjes me opozitën e re parlamentare, unë kam... Duket se ka një tërheqje nga ana juaj për të kthyer në opozitën e Bashkuar? Po, nuk diskutohet, sepse unë kam thënë që do mbështes opozitën e Bashkuar, por forcat e reja politike unë uroj suksese, nuk merrem me asnjë emër prej tyre, e pa ma aktrimin një vit, ke qardje tani të më vjen sepse kanë filluar, po do fillojnë e parlament është loj e Rilindjes dhe Ramës që këta do plasin njeri me tjetin brenda opozitës re forësat që të pokryon, forësat e reja politike me këtë sistem gjusën të mbyllur apo të hapur, kur ndërko që nuk është majoritar, nuk kanë asim mundësi të fitojnë deputet, mos harrojmë që ka qenë forcë president Bamir Topi dhe nuk mori as gjysmë mandati, ka qenë Boja Xhiu e shumë një emra të tjerë me fjalë forca politike që s'kan marrë asnjë mandat. PS-ja, PD-ja, LSI-ja, Partia Agrare, Çamë, Drejta e Njeriut, janë forca që marrin mandate, kush më shumë e kush më pak, por LSI-ja është forca vendimtare në një koalicion që nxjerr në pushtet qeverisjen e ardhshme. Kjo është fakti kryer. Pra, do të thotë se ju keni një joshje drejt Lëvizjes Socialiste për integrim të kandidonin në sigjen e saj. Unë vendimet e mia i marr në përputhje me edhe me elektoratin, por edhe me faktorin politik. Do të mbështes opozitën e Bashkuar dhe vendimi im do jetë në momentin e dur. Por sqaroj të gjithë opinionin publik që opozita e Bashkuar për herë të parë në qarkun e Beradit del 4 me 3 për opozitën e Bashkuar në qarkun më të majtë. Imagjino çfarë do ndodhin në Tiranë. Qa goditje madhe do ndodhin majorancës në Tiranë, kësa e Rilindje, në Elbasan, në Veri nuk diskutohet. Ja, dita e sot me në fakt do fillojme dhe do t'im bërë shënim gjitha. I t'in shqipur që gjdo deklarim që kam bërë, që kur janë fut politik, kam dalë. Kam thënë që do t'i kthej 3-4 komuna në të majtë anë djatha i ktheva, i dhash 3 mandate Partisë Demokratike 2009 duke dhenë edhe pushtetin, edhe i thash për shkak të një nati personal 3-4 del 4-3 opozita e Bashkuar. Tani, e fundit sepse jemi sekonda limit në Durrës, që e shikoni në qarkun Durrës një kandidatur mes një përbalje mes kryeministrit Rama dhe Zotit Basha. Tani sa mandate, se do të na duhet që ne t'imbajmë shënim se ndoshta mund t'jemi i umbri derisa iku frikacaku derisa iku në Vlora do të thot që umbi Vlorën do humbin edhe Durrësin. Mund t'ja dhe kundërta? Nuk ndodhe kundërta. Do humbin dhe Durrësin. Që do humbin në Durrës, të adin të gjithë. Si e parashikoni? E parashikoj fitore të opozitës me 2 mandatet pakte në Durrës. Në Durrës të pakte, plus 2. Në Vlorë do hajnë, kurse në Durrës do t'jen plus 2 me fërë mandate për shkak të mashtrimit, për shkak të dosjes dhe krimit elektoral, edhe këta komisionerët që nëzori të Partisë Socialiste kanë lënë atë Partisë Demokratike, për shkak të njerëzve që janë akoma në çadra, për shkak të qytetarëve të tjerë që s'u ka bërë vlerësimin e dur të dëmeve të tërmetit, për shkak të lënjes me fjalë në mëshirë të fatit edhe në sezonin e turizmit bregdetit Durrësit, ashtu si gjithë bregdeteve shqiptare. Kështu që shqiptarët janë të bindur, nuk ka çaj me Rama, i ka ardhë fundi, do përgjigjet, la vendi pa gjukat lartë, la vendi pa gjukat kushtetuese, kapit gjitha institucionet, babzi e madhe, e ka sëmurur dhe do t'japin një kalbizim dhe një fund, umbjen më të madhe që do ketë, Partia Socialiste do t'a ketë në zgjedhjet që do të ndodhin, unë shpresoj të ndodhin para 25 prillit, por dhe 25 prill, e vetë me thirje ime është mobilizimi total, ruajtja në çdo qendër votimi, në KZZ, vigilenca ndaj këtij mafiozi i cili me krimin dhe oligarkët do bëhet pamundur, jo vetëm për manipulimin vjedhjen, apo ushtrimin e presionit, por do bëhet pamundur edhe për menaxhimin e çdo qendër votimi nga pushteti i tij monist. Unë jam i bindur që opozita e Bashkuar, entuziazmi, fryma që ka nisur tani në çdo zonë elektorale, do t'a qoj absolutisht drejt fitores, do kjo do i shërbej demokracisë, pluralizmi politik në parlament, qeverisë ardhshme dhe integrimit të vendit bashkimin Europian. Për këtë janë tepër i sigurt, e shikoj Bashën, pavarësisht pak kënaqësive që kam pasur me Bashën për shkak të listës dhe marrëveshjes 2007, e shikoj si një kryeministër, nuk mund të vetë dorën zjarr se sa i suksesshëm mund të jetë si kryeministër nesër. Është detyrë e tij, jam i bindur që do të jetë disa herë se Rama, përsa i përket pasërtisë gjitha me tjera me radhë, po për menaxhimin e qeverisës i del një detyre madhe të mbaj premtimet, të rrisin jo vetëm bluzat e bardha që thasot
pagat, por duke filluar që na polici. Polici me 400.000 lekë rrog, që këta po e përdorin politikisht, duhet të ketë dy fishin një lloj si kosovarët, ushtria apo kështu e të gjitha me radhë. Pra ne jemi shumë brapa me paga e me gjithë represione të gjitha me radhë, apo kemi taksat më të larta. Pa diskutim janë çështje të cilat në vazhdimsi do të na duhet të rikthejmë vëmendje dhe të diskutojmë. Edhe pak muaj ngelëm dhe 20 seanca parlamentare apo 25 kanë ngelur në parlament, nuk bëhet fjalë për të ardhmen time parlamentare. Deklarata ime është e sinqert, ju uroj suksese deputetëve për kaq kohë sa janë, nuk do të jetë me asnjë prej tyre deputet i jashtëm në parlamentin e Shqipërisë, ashtu siç nuk do të jenë gjysma e majorancës deputet. Ju uroj suksese deputetëve të opozitës së re, të opozitës jashtë parlamentare, të cilët do të jenë me shumicë në zgjedhjet e ardhshme dhe qeverisë së re të drejtuar nga zoti Basha dhe nga koalicioni PD-LSI. Duket si një bekim, ju falenderoj shumë që ishit me mua. Është vërteta, është vërteta dhe zoti thot të frym. Të marros dhe në fund fare të jep goditjen përfundimtare. Ramës i ka ardhur fundi dhe ky fund duhet të jetë sa më i shpejtë. Faleminderit.